pensioni 70.000 lekë, 80.000 lekë. Incineratori atje që funksionon për me torinët. O, ti mire ke për këtë inceneratorin. Dëgjoj, ndaloj një sekond këtu te inceneratorin. Ma pak foton. E ke ekranin para. Shive pak foto numër 2. Po të shohim. Shive pak foto numër 2 regjia. Përndet Greta që e përkthen në gjuhën e shenjave. Ora, ky dokumenti i miratuar para pak javësh, që thot një ratimi i shtyrjes së afatit për ndërtimin e landfillit dhe inceneratorit me subjektet Integrated Energy BV SPV, po. Pra, një sekundë. Këta që thonë është ndërtuar, s'është ndërtuar? Dhe e bëjnë me të njëjtën kompani që është në kërkim? I kemi arritur standardet. E vërtetë është. Edhe 7.000 lekë pensioni, 8.000 lekë pensioni, 2.500 lekë nafta. A i shko në ullët gjunja është ju pujtë dorën e kutadorja në tjetën ja hik dorën, atje. Që dënë mo, qërë standardet e s'kira dënë në mo? Jo, e të pruam. Faleminderit. E përshëndesim mikun ton nga SBA-ja, ndërkohë nuk e di nëse e kemi. Them diçka shumë interesante. Më thuaj. Është për ty dhe për Salianin. Edhe për mua dhe për Salianin. Po. Sa janë gjasat që të ndodhin. Afro, një sekond. Edhe për mua dhe për Salianin, the? Po. Plan portret, lutem regjia, ndërkohë që rregulloj diçka këtu. International Democracy Union. Afro. E cila drejtohet nga Partia Republikane e Shteteve të Bashkuara